Përveç kënaqësisë, ka dhe një anë tjetër me daljes, janë këto kostot financiare, nuk e di si është mënyra të funksionuarit, ose më saktë, që të krijosh një skuadër, ju më thatë një skuadër e re, apo jo, sa e vështirë është që ta mbash në gard, të marrësh pjesë në kompeticion dhe gjithçka tjetër, sepse bëhet fjalë ju përmendni një staf të plotë, dhe atje, normalisht... Atje, do më thonë, gjitha janë shumë vështirë, kryesisht bëhet shumë ekipe, domethënë jo gjitha ekipet i kanë mundësi ta kenë mënyrën, domethënë kushtet e përfaqësimit në siç e kishte rasti konkret ekipi jon, ka shumë ekipe që i kanë pas kushtet si ne. Neve kemi nisur në fillim me vetë financim, por rrugës na është dashur dhe shumë biznese na janë afruar, na kanë ndihmuar dhe fal atyre faktike na e kanë lehtësuar rrugën ose kishim edhe të pamundur të arrinim deri këtu sepse le të themi pagesa pjesëmarrjes, pjesa e mjekimit, ilaçet, pjesa e uniformave dhe tarifat. Po më thoj që ka një lloj pagese që për të marrë pjesë po, në sa shkojnë, janë të larta? Po varet, pagesat janë, për sandelit janë goxha, të larta, do më thonë, aty është një organizim shumë mirë që, do më thonë, për ajo pages ja vlen, i kalon për çmërit, pa okay, pagesës. Jo, nuk po vendosim këtë, nuk po e vëmë këtë në dyshim të pjesë, por do më thonë, si kosto, do më thonë, sa i rëndon një ekipi, a jep gjithave mundësi për ta përmbushur dhe për ka shumë ekipe, ka shumë ekipe aty që ato pjesën e pagesës dhe pjesëmarrjes, se nuk është kosto vetëm se ti paguan tarifën e pjesëmarrjes, apo ti ka kosto pastaj me shumë kosto të tjera rrugës, do shkosh, do vish, sepse ndeshjet relativisht janë bërë dhe në pika larg Tiranës, jashtë Tiranës, aty janë në organizimin si do shkosh etj etj. Në unë gjerasin për të përshëndetur gjithë ekipet që aty kanë marrë pjesë sepse nuk është lehtë, nuk është lehtë marrësh pjesë sepse i thonë është një diku te 8 deri 9 muaj angazhim, kosto ka, por ekipin tonë ka pas shumë kosto. Neve si ekip pa ndihmën e disa bizneseve që na kanë mbështetur shumë fort. Në këto, do të thënë për ta marritur ekipin në këtë pritshmëri të lartë, nuk e kishim dalë dot. Pra gjithë të mbështetja është private, po thonë. Private, po private. Është çdo gjë vetëm private. Dhe ekipet kryesore nuk ja dalin dot, të gjitha kanë nga një biznes nga mbrapa, nga një sponsor. Dhe normalisht i shohim që disa prej tyre kanë emra biznesesh, disa prej skuadrave. Kanë shumë ekipe kanë emra biznesesh.